अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आज भी मैं सहाबा के कुछ वाक़यात पेश करूंगा, जिनमें से सबसे पहले Edhe sot वो वाक़यात हैं do të paraqes disa ngjarje të eshabëve të Mesiut të premtuar alayhis salam. Së pari do të paraqes ato ngjarje që na tregojnë vendosmërinë e tyre, qëndrueshmërinë e tyre në rrugën e Zotit. इस्लाम के ज़माने में कर ली थी, Hazrat Mia Abdullah Khan sahibi, देखा नहीं था आपको që kishte bërë bejt gjatë kohës së Mesiut të premtuar alayhis salam, कि जिस साल por nuk e kishte parë atë, ताउन पड़ी है, thot उस साल में vitin प्लेग क्लर्क kur ra murtaja जालपुर से जफरवाल गया। në komunën Zafarwal, चौधरी मोहम्मद हुसैन साहब unë si në punës u transferova nga Sialkoti në Zafarwal. इस्लाम को आसमान पर जिंदा मानते हो? Të nesërmën në mëngjes, Chaudhry Muhammad Hussein sahibi i Talvandis më tha, a besoni që Hazrat Isai është i gjallë në qiell? Duke dhënë argumente nga shkenca, thash jo. तो इस्लाम Unë nuk kisha asnjë paragjykim ndaj ndonjë sekti. Pastaj Chaudhry sahibi tha, Hazrat Mirza Ghulam Ahmedi deklaroi që Mesihu Izraelit ndroi jetë dhe Mesiu i premtuar jam unë. की खिदमत में Me të dëgjuar këtë, unë e pranova xhamatin dhe menjëherë i shkrova një letër Mesiu të premtuar për bejtin tim. उस सिलसिले में कराची और फिर अफ्रीका चला गया। मेरे वालिद गैर अहमदी थे, वो बैत के Pastaj मुखालिफ नहीं थे, për punë shkova në Karachi इलाके के वहाब e pas ande në Afrikë. सरकर्दा आदमी थे। Babai im ishte jo Ahmedian. Kur bëra bejtin, ai nuk ishte kundërshtar, आपका लड़का मरज़ाई हो गया। por ishte njëri me përgjegjësi midis wahabive të zonës ku jetonte. Njerëzit e tij e ngutën kundër meje, duke thënë se djali juaj është bërë Mirzai, pra Ahmedian. नहीं कहोगे तो मैं तुमको Ai më shkroi një letër duke më mësuar ti thosha Mesiu të premtuar ashtu siç më thoshte babai, कीनिया में dhe më tha që nëse nuk veproja kështu, ai do të më përjashtonte nga trashëgimia e tij. की नमाज के वक्त इसका जिक्र किया। Atëherë kam qenë shef i stacionit të trenit të Sultan Mahmudit në Kini, लोग हजरत साहब को मेहदी मान pra në Afrikë. नहीं Për 10 ditë mbajta letrën me vete. क्यों कहते हैं? Një natë ja tregova edhe bashkëshortes. कर दिया Ajo ishte e pashkolluar, por më tha, nëse këta njerëz nuk dëshirojnë ta pranojnë Imam Mehdiun, është puna e tyre. Pse neve na shqetësojnë të themi fjalë të padenja rreth Imam Mehdiut? Zoti i Madhërisëm na mundësoi punën dhe bukën, kështu që nuk duhet të shqetësohemi nga këto gjëra. Shkruaj i babait që ne nuk mund të bëjmë një gjë të tillë. S'ka gale nëse ne na përjashtoni nga trashëgimia. Duke e dëgjuar bashkëshorten, kështu ja shkrova babait. Babai
më ktheu përgjigje duke thënë: "Je i vetmi e vllati imi. Kështu që ti me do e mos do të jesh trashëgimtar i pasurisë time. Unë të kisha shkruar letrën e mëparshme sepse më nxitën të tjerët kundër teje. Unë përsëri shkrova një letër dhe shpreha bindjen time, por ai përsëri më ktheu të njëjtën përgjigje. Një herë kur erdha për pushime, një ditë prej ditësh në mëngjes, babai im po bisedonte me Muhammad Hussein sahibin dhe Muhammad Alam sahibin. Debati u nxeh midis tyre. Babai im tha: "E njoh Mirza sahibin, pra Mesiun e premtuar, kur ai punonte si në punës në Sialkot. Unë shpesh e takoja. Ai ishte shumë njëri i dëlirë. Si sot e mbaj mend, një njëri musliman që ishte qifligar erdhi tek ai kur edhe unë isha i pranishëm aty. Ai ishte nga një fshat i zonës lindore. Ai i tha Mirza sahibit: "Mirza sahib, zemra ime më thot që ju jeni ai Mehdi që është premtuar të vi." Në atë kohë Mirza sahibi ishte vetëm 20 apo 22 vjeç. Dhe edhe unë isha bashkëmoshatar i tij. Mia Abdul Khan sahibi, pra ai që rëfen këtë, thot: "Kur e dëgjova baban duke thënë këto fjalë, i thash menjëherë: kjo gjë që ndodhi para jush, që një musliman ishte shprehur para Mesiut të premtuar në këtë mënyrë, ky është një argument nga Zoti që ju ka treguar." Por babai im tha: "Edhe sikur Mirza sahibi është i vërtet, unë nuk e pranoj atë." Një tjetër rëfim është nga Hazret Sheikh Abdur Rashid sahibi. Ai thot: "Maulvi Muhammad Ali Gobdi, një hoxh kundërshtar i xhamatit, një herë kishte vizituar qytetin Batala dhe pikërisht kishte qëndruar në shtëpinë tonë. Prindërit e mi më kishin përzënë nga shtëpia. Një ditë Meher Reldu, që ishte një mik i babait tim, më takoi dhe më tha: "Hajde të shkojmë për të biseduar me Maulvi Muhammad Aliun, që edhe ne të kuptojmë se çfarë beson ti." Domethënë ai donte të niste një debat midis tij dhe hoxhës që ishte mysafir në shtëpinë e tij. Ato ditë kisha shumë zell për xhamatin. Unë menjëherë u bëra gati dhe shkova për të takuar hoxhën. Kur u takova me hoxhën, ai u drejtua mikut të babait tim dhe tha: "Meher Reldu, përse na ke sjell këtë qafir?" Meher Relduit, po ashtu edhe mua, nuk në erdhi mirë nga ajo që tha hoxha. Por unë kisha dëshirë të plotësoja argumentin kundër hoxhës. Edhe Meher Reldu më përkrahu dhe i tha hoxhës: "Maulvi sahib, nëse nuk arrini ta bindni këtë djalosh, atëherë si mund të bindni ndonjë Ahmedian tjetër më të madh?" Me të dëgjuar këtë, hoxha citoi hadithin: "Si do të jetë gjendja juaj kur i biri i Merjemes do të zbresë në mesin tuaj?" Dhe nisi ta shpjegonte këtë. Kur foli shumë gjatë, thash: "Tani më dëgjoni edhe mua." Fjalët e këtij hadithi provojnë që ky hadith duhet të zbërthehet dhe unë fillova të argumentoja. Ai vazhdimisht më kundërshtonte. Ky hadith që u përmend në këtë ngjarje citohet edhe në Buhari, Muslim, Hazuri thot, citohet edhe në Buhari, Muslim dhe Musned Ahmed dhe transmetohet nga Hazret Abu Huraira. Fjalët e hadithit janë: "Kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum." Do me thënë, si do të jetë gjendja juaj, ose sa e brisht do të jetë gjendja juaj kur i biri i Merjemes do të zbresë në mesin tuaj, do të jetë imami juaj nga mesi juaj. Në një transmetim tjetër thuhet edhe fa ammakum minkum, do me thënë që do të thot ai do t'ju pri ju, pasi do të jetë nga ju. Pra këtë hadith e kishte paraqitur hoxha. Transmetuesi thot: "Por unë i thash, po e keq interpretoni hadithin." Pastaj e paraqita edhe ajetet që thoshin: "Mesihu biri i Merjemes ka qenë vetëm një i dërguar, të gjithë të dërguarit që kanë qenë para tij kanë kaluar." Edhe ajetin tjetër: "Dhe Muhamedi është vetëm një i dërguar, vërtet të gjithë të dërguarit kanë vdekur para tij." I tregova edhe hadithin: "Unë do të them ashtu siç tha robi i mirë Isai, biri i Merjemes, jam dëshmitar për atë sa kam jetuar midis tyre, e pasi më more shpirtin ti që mbi këqyrës i tyre." Ja sqarova mirë këtë hadith. Atëherë ai u hutua dhe u zemërua shumë
mbi mua dhe duke ju drejtuar Meherelduit tha: "A nuk thash që ky nuk mund të rregullohet? Këta Mirzai janë shumë të egër dhe të pamoralshëm. Prandaj nuk do të shtojë diçka tjetër." Meherelduit i erdhi shumë keq dhe fytyra e tij tregonte se ai ishte i zhgënjur shumë. Pasi nuk mori atë që priste nga hoxha, prandaj u zhgënjua shumë. Pastaj ne u kthyem dhe Mehereldu i tregoi babait tim që hoxha Muhammed Ali nuk arriti ta binte Abdurrashidin. Madje Molvi Sahibi ishte i skuqur i tëri nga zemërimi. "Abdurrashidi është fëmijë, inshallah e kupton", thoshte Mehereldu. Pra kjo është gjendja e tyre. Edhe fëmijët Ahmedian të hoxhallarët me argumente, por kokfortësia nuk ka ndonjë ilaç. Mu kujtua një ngjarje që shkruan Saqib Zirvi Sahibi. Ka qenë një hoxh i famshëm para disa dekadesh që quhe Ataullah Shah Bukhari. Saqib Zirvi Sahibi thot që një herë ai po mbante fjalim në një vend dhe rastësisht edhe unë gjendisha në atë vend. Molvi Sahibi thoshte, pra para të gjithëve, edhe nëse vetë Zoti vjen e të më thot se Mirza Sahibi është i vërtet, prap unë nuk do ta besoj. Pra kjo është gjendja e besimit të tyre. Një tjetër rrëfim që kam zgjedhur është nga Ali Muhammad Sahibi, i cili tregon për jetën e Maulana Abdul Hasan Sahibit dhe thot: ai ishte një dietar madhor në gjithë rrethin dera Ghazi Khanit. Përmes atij njerëzit kanë mësuar për mesiun e premtuar e Islam. Kundërshtarët e shqetësuan shumë, por ai u tregua shumë i duruar dhe asnjëherë nuk e qau kokën për kundërshtimet. Edhe pse haste vështirësi, gjithmonë bënte tabligh. Hazrat Hafiz Ghulam Rasul Sahibi tregon: një herë shumë i shqetësuar nga kundërshtimet, mbërrita në Kadian dhe takova Hazrat Mesiun e premtuar e Islam. Hazuri më pyeti: "Hafiz Sahib, pse jeni i shqetësuar?" Nga mënyra e të pyeturit mu bë përshtypje që Hazuri donte të më ndihmonte financiarisht, por unë nuk kisha ardhur nga ky qëllim. Qëllimi im ishte që zemra ime të qetësohe dhe të mos friksohem nga kundërshtimet e kundërshtarëve, sepse duke qëndruar pranë një profeti, njeriu fiton një forcë nga forca shpirtërore e tij. Ai thot: "Madje tek të dërguarit nuk duhet shkuar për të kërkuar para, madje duhet që sipas mundësisë të dhurojmë diçka atyre." Hazuri u lut shumë për mua dhe më këshilloi: me bekimin e Zotit, as për edhe një qast nuk lindi dyshim në zemrën time për vërtetësinë e Mesiut të premtuar e Islam. Hazrat Babu Abdul Rahman Sahibi thot: për shkak të modestisë dhe thjeshtësisë sime, të gjithë të afërmit e mi dhe shokët dhe miqtë e mi dhe njerëzit e lagjës kishin marrëdhënie të mira me mua dhe më lëvdonin gjithmonë. Por me njëherë pas bejtit, të gjithë njerëzit përveç antarëve të familjes, pasi edhe ata kishin hyrë në xhamat bashkë me mua, gjithë të tjerë ishin bërë armiq kundër meje. Kështu ndodh, Hazuri thot, kështu ndodh me xhamatin e çdo profeti. Për shkak të besnikërisë dhe dëlirësisë së tyre, gjithë njerëzit i lëvdojnë para se deklaronin se janë nga Zoti, por sapo të tregojnë mesazhin e Zotit, ata bëhen kundërshtar, madje armiq. Ju kam treguar edhe më përpara rreth Sheikh Muhammad Ahmed Mazhar Sahibit. Hazuri tregon: një herë shkova në një fshat në Faisalabad, ishin ulur disa jo ahmedian atje që e lëvdonin shumë, duke thënë se ai është një avokat shumë korrekt, shumë i pastër, edhe një njeri të tillë nuk e kemi parë. Por vetëm një gjë ka të keqe, është Kadiani, pra Ahmedian. Pastaj kjo gjë u duket e keqja më e madhe,
और रिश्तेदारों और दोस्तों और पब्लिक को Si të qoftë, edhe babu Abdurrahman sahibi, pra transmetuesi, thot, gjithë njerëzit u bën armiq kundër meje, उससे दूध लेना बंद edhe tentonin të më bënin keq në çfarë do mënyre. करानी बंद करा दी। Herë mblidheshin dhe më bllokonin furnizimin në shtëpi. Herë thërrisnin hoxhallar, të cilët mbanin fjalime kundër nesh, nxitnin të tjerët kundër nesh. Njëri që shiste bulmet jetonte pranë nesh, ai na refuzoi të na shiste qumësht. I detyruan punëtorët që të mos bëjnë ndonjë punë te ne dhe lajmëruan në gjithë lagjen që nëse ndonjëri edhe sikur të kalojë pranë shtëpisë son, do të bëhet qafir. Por shikoni se si hakmerret Zoti për dhunën. Hoxhallarët që mbanin fjalime në shtëpinë time vinin për të ngrënë bukë. Domethënë ndryshe thoshin edhe ndryshe bënin. Morën vesh, u penduan shumë. नमाज बाजमात मस्जिद में अपने इमाम के पीछे भी पढ़नी Pas bejtit nuk falnim mbrapa ndonjë imami jo ahmedian, अपने मकान पर ose falnim vetëm, ose të caktonim imam dikë nga ne dhe falnim mbrapa tij. इस बात पर Njerëzit e lagjes u acaruan shumë nga kjo. खाली करा लिया। Për t'ju shmangur ndonjë sherri të mundshëm, ne nuk shkonim as në xhami për të falur me imamin ton, por filluam të falnim namaz në shtëpinë ton. इस अरसे में Shtëpi kisha marrë me qira dhe pronari kur e mori vesh, edhe ai na detyroi ta lironim shtëpinë. Mora një shtëpi tjetër me qira. Edhe aty fillova të falja namaz. Gjatë kësaj kohe ne blejmë një shtëpi për xhami, ndërkohë erdhi edhe doktor Basharat sahibi për të banuar në lagjen tonë. Ai ishte ahmedian i fortë dhe me ardhjen e tij ne u forcuam shumë. Ai gjithashtu kishte shumë zell për të bërë tabligh. Ne sabahun, akshamin dhe yatsin i falnim në dyqan edhe doktor sahibin e bonim imam. Edhe pse dyqani ishte buz rrugës, और नमाज की जमात कराते ai pa asnjë frikë hynte në dyqan dhe na udhëhiqte faljen. Gjithmonë rinte i angazhuar në tabligh. Shpesh thoshte, dëshira ime është që të marr një bluzë e të shkruaj me shkronja të mëdha Isa alayhis salam ndroi jetë dhe të shëtis në gjithë vendin duke dhënë këtë lajm. Hazrat Sheikh Ataullah sahibi thot, फरमाते हैं कि कादियान से mora pranimin e bejtit tim nga Kadiani përmes letërkëmbimit. जिनमें अखबार अल हकम भी Bashk me letrën erdhi pak literaturë, ku kishte edhe një gazet Al Hakam. भेजा गया जिसकी हमने इशाअत की। Ne e botuam atë gazet. क्या हुआ? Njerëzit u njoftuan. बाजार शदीद Pastaj filloi një kundërshtimi i ashpër kundër nesh. जलसे होने लगे। Vazhdimisht mbaheshin tubime në të cilat na detyronin të merrnim pjesë edhe ne. Madje na zvarrisnin për të shkuar në vendin e tubimit, ku na detyronin të pendoheshim, pra në thonjza. Domethënë u thonin कहते हैं कि बाज कमजोर लोग जो थे në thonin kthehuni nga Ahmediati. Disa të dobët nuk mund të aduronin këtë, pasi nuk kishin qëndrueshmëri në besimin e tyre. Derisa erdhi që vetëm ne 3 veta, unë, Sufi sahibi dhe një student i tij ngelëm dhe gjithë të tjerët nga frika u kthyen nga xhamati. दुश्मनों के दबाव की बर्दाश्त Sufi sahibi, Zoti i ruajt, ishte formuar në Kadian dhe kishte përfituar nga prania e Mesiut të premtuar alayhis salam. लेकिन इन लोगों Por Zoti i madhërisëm sipas vullnetit të tij shumë të veçantë, ने कि सूफी साहब को अल्लाह ताला edhe mua më ndriçoi zemrën në mënyrë të padukshme. वो कादियान पहुंचकर नूर Sufi sahibi e kishte fort besimin, sepse ai e kishte vizituar Kadianin dhe e kishte parë Mesiun e premtuar, por unë jo. से मुनव्वर फरमाया। Por prap कादियान Zoti tregoi mëshirë për mua dhe me një mrekulli të tij që kundërshtimi किया था, nuk më theu dot. फिर भी फजल फरमाया Jo vetëm që unë और मेरे दिल को रोशन रखा। nuk u zmbrapsa nga kundërshtimet, मुनव्वर फरमाया मुझ पर मुखालिफ por sa më shumë të silleshin egër ata me bekimin dhe mëshirën e Zotit, कि जितना वो दबा aq më shumë forcohesha në besim. खुदा के फजल और रहम से Kërkesën e tyre të pendesës në thonjza e refuzoja duke thënë, për çfarë më kërkoni të pendohem? कराते हैं। फिर एक रिवायत है हज़रत मियां अब्दुल मजीद खान साहब
कि फरमाते हैं कि एक मर्तबा का जिक्र है कि मुखालफों ने Një tjetër rrëfim është nga और हंगामा Abdul Majid Khan Sahibi, ना i cili thot, तो वो सिर्फ ये आजिज था यानी njëherë kundërshtarët organizuan një mbledhje madhështore duke bërë zhurmë të madhe. उन्होंने मेरे खिलाफ बहुत सी तजावीज़ Shënjestra e zhurmës së tyre kam qenë unë, तक को मेरे i, खिलाफ भड़काया i paaftë. और मुझे एक Ata hartuan plane të ndryshme kundër meje, më kërcënuan se do të bojkotonin, e nxitën policin kundër meje, उन हालात duke më quajtur shergji dhe rebel. Lëshuan njerëz ignorant kundër meje në atë mënyrë që do të vritesha prej tyre. Duke u ndikuar nga këto rrethana, një natë dola në pyll në drejtim të Qabes, qëndrova për disa qaste dhe në mendjen time po i drejtohesha Mesiut të premtuar duke thënë: në rrethana kaq të vështira më tregoni se çfarë duhet të bëj dhe si t'ja dal kësaj. Këtë lutje e kam bërë me dhimbje të madhe, po qaja me dënesa. Zoti dëgjoi të qarat e mia. यहाँ मैं वजाहत कर दूं Hazuri, शिरक वाली pra kalifi i pesë, sqaron, thot, këtu dua të sqaroj se nuk bëhet fjalë për ndonjë shirk, këtu absolutisht jo. Ashtu siç disa të tjerë shkojnë te të ashtu quajtur njerëz të mirë dhe u luten atyre, bëjnë sejdë para tyre. Këtu nuk është absolutisht një gjendje e tillë, ishte një emocion i tij i papritur, me të cilin në mendjen e tij ai i u drejtua Mesiut të premtuar. Fjalia e tij e fundit sqaron shumë mirë gjendjen e tij, që ai Zotit i kërkonte ndihmë, siç thot, Zoti dëgjoi të qarat e mia. मुस्लिमों ने सुना जितना हमारे Nuk tha që Mesiu i premtuar dëgjoi të qarat e mia. पे जाके फिर ये कहते Siç për shembull thon disa musliman kur shkojnë te ndonjë turbe dhe shprehen: filan njeri i shenjtë na dëgjoi lutjet tona dhe na dha atë gjë, për shembull. खैर रात उसी हालत में और फिक्र में सो गया Pra क्या देखता Abdul Majid Sahib thot, मेरे मकान पे घेरा कर लिया Zoti dëgjoi të qarat e mia. Natën kështu duke i u lutur Zotit më zuri gjumi. सैयदना Në ëndër pash që kundërshtarët e rrethuan shtëpinë tonë dhe po bërtasnin nga të katra anët मेरा मुंह आसमान की तरफ कराया dhe thoshin duhet ta avrisnim këtë njeri një herë për gjithmonë. दूर की कुव्वत से पुसिया ही Ndërkohë më shfaqet Mesiu premtuar alayhis salam dhe mi kapi krahët dhe fytyrën time ma drejtoi tek qielli dhe më tha: flyturo në qiell. Atëherë unë, edhe pse nuk isha shpend, por fluturova nga toka në qiell. Ndërkohë kundërshtarët e mi më shikonin të habitur se si gjahu i tyre u ikën. चुनाचे Nga gëzimi më doli gjumi dhe fitova një besim të palëkundur që Mesiu i premtuar alayhis salam në të vërtetë është prej Zotit. खुदा ने अपनी कुदरत नुमाई Të nesërmën, kur prap kundërshtarët grumbulluan rreth shtëpisë sime, मेरा जिस्म को domethënë tani me të vërtetë u grumbulluan rreth shtëpisë së tij, thot, atëherë u thash, Zoti përmes madhështisë së tij më dhuroi një fuqi të tillë, që tani ju nëse edhe me sharra, nëse më prisni, prap se prap kjo zemër dhe kjo gjuhë nuk mund të kthehet nga e vërteta. Natën tjetër prap pash një ëndër. बदअमनी फैला रखी है Pash që policia rrethoi shtëpinë time dhe policët bërtisnin. Ky njeri shpëtoi nga publiku, por nga që ky ka përhapur sherr, prandaj tani shteti me sistemin e tij do ta në përkëmb atë. Dhe nëse ai nuk e heq dorë, atëherë do ta ekzekutojmë. U shqetësova shumë nga ky rrethim i policisë, por si një natë përpara, përsëri më doli udhëheqësi im Mesiu i premtuar alayhis salam dhe sërish mi kapi krahët me shumë dashuri dhe fytyrën time ma drejtoi tek qielli dhe më tha: flyturo në qiell. Atëherë përsëri fillova të fluturoja nga toka në qiell, duke shpëtuar kështu nga sulmi i policisë. Nga këto dy ëndra mu forcua besimi si hekur i fortë dhe vërtetësia e Mesiut të premtuar alayhis salam mu ngulit në zemër në atë mënyrë që nuk kishte mundësi të hiqe apo të zbehe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. उस वक्त तक देखा नहीं था आपने
Tani kisha një dëshirë të zjarrt në zemër që duhet ta takoja këtë të dërguar të Zotit. Pra deri atëherë ai nuk e kishte parë Mesiun e premtuar selam në të vërtetë. Ai thot, kështu që i shkruava një letër Hazurit dhe mora përgjigjen prej tij, në të cilën ai më tha: Mia Abdul Majid, ejani sa më shpejt në Kadian. Pra, kështu Zoti forcon zemrat, madje edhe sot. Rëfimin tjetër që do ta lexoj është ai i Amir Khan Sahibit. Ai thot: Pas bejtit, kur po kthehesha nga Kadiani, në fshatin tim Ehrana, atëherë një njeri i quajtur Mahtab Khan, që ishte një mendje madh, ishte shumë pak i ditur, por hiqe si një dietar i madh, u angazhua në kundërshtimin tim, edhe kaloi të gjitha kufijt në të sharat, por unë vetëm duroja. Përfundimisht, në familjen e tij ra murtaje, dhe u shkatrua aq keq që nusja e djalit, kunata e tij, djali i tij vetëm që ishte i ri, të gjithë ata me radhë u prekën nga murtaja, derisa ai nuk kishte njëri t'i jepte bukë. Çdo ditë ai shkonte për të ngrënë bukë tek vajza e tij, të cilën e kishte martuar në një fshat tjetër afër. Por ushqimi tek krushqit për të ishte më i keq se vdekja. Atëherë ai ishte pak më shumë se 60 vjeç, pasuria e paluajtshme pak i kishte mbetur. Pasurinë e paluajtshme pak i kishte mbetur, më pak se 4000 metra katror. Një ditë pas namazit të sabahut, por recitoja Kur'anin në një xhami, ai erdhi tek unë dhe më tha: "Shiko se si është bërë gjendja ime." Dhe dorën duke treguar në drejtim të Qabes më tha: "Nuk kam asnjë armiqësi me Mirza Sahibin." Pra, kur erdhi në këtë gjendje, atij u kujtua të pendohe. Janë disa ngjarje që tregojnë vendosmërinë dhe palëkundjen e ashabëve të Mesiut të premtuar alayhis salam. Zoti i dha Mesiut të premtuar një xhamat të tillë, i cili edhe sot tregon shembuj të papar të vendosmërisë. Marr shumë letra nga shumë njerëz që më shkruajnë, edhe pastaj shumë njerëz më takojnë dhe tregojnë se çfarë ndodh me ta. Ndërta ka edhe burra, por edhe gra. Pra, farën që ka mbjell Mesiu i premtuar alayhis salam përmes fuqisë së tij shpirtërore në zemrat e ashabëve të tij, dhe Zoti po e vazhdon deri më sot. Zoti u ngrit nivelet e ashabëve të Mesiut të premtuar, të cilët u treguan të palëkundur në rrugën e Zotit. Po ashtu a mundsoft qëndrueshmërinë edhe pasardhësve të tyre. Gjithashtu u aforcoft besimin edhe gjithë antarëve të xhamatit që janë sot. Po ashtu edhe atyre që do ta përqafojnë xhamatin në të ardhmen. Përveç këtyre ngjarjeve të qëndrueshmërisë së ashabëve, ka edhe disa ngjarje të tjera që do t'ju tregoj sot, në të cilat shohim se si Allahu i Madhërisëm mrekullisht i mbrojti ashabët e Mesiut të premtuar alayhis salam, dhe shohim se çfarë sjellje të veçantë kishte Zoti me ta. Këto ngjarje patjetër në rrisin besimin. Hazrat Mirza Barkat Ali Sahibi tregon: në tërmetin që ra më 4 prill 1905, unë gjendesha në qytetin Bhaksu të rrethit Kangra afër Dharmshalas, dhe më ra një shtëpi si për meje. Me shumë vështirësi më nxorën nga rënojat. Një dëshmitar okular i kësaj ngjarjeje është mbikëqyrës Babu Gulabdin Sahibi, i cili në atë kohë punonte aty.
por tani jeton në Sialkot. 2-3 muaj para se të ndodhte kjo, Mesiu premtuar Islami kishte paralajmëruar këtë tërmet të fuqishëm. Ditën kur huzuri paralajmëroi për tërmetin, unë veti isha në Kadian dhe kur erdha në Dhramshala kisha marrë me vete edhe broshurat në të cilën Mesiu premtuar Islam kishte treguar paralajmërimin e tërmetit. Mandej edhe u shpërndava njerëzve atje. Për arsye se unë isha në punës atje, edhe gjeja kohë të lirë, prandaj shpesh shkoja për të vizituar një sahab të Mesiut të premtuar Islam, që jetonte aty dhe që quhe Mirza Rahim Beg Sahib. Ai vinte nga një familje e madhe mongole dhe vllai i tij nuk që Ahmedian. Ai ishte antarësuar në xhamat me bashkëshorten dhe fëmijët e tij. Njerëzit e tij të tjerë e kundërshtonin shumë. Kur ra tërmeti, mrekullisht shpëtoi vetëm familja e tij, si dhe njerëz të tjerë që gjithashtu ishin Ahmedian. Pra, të gjithë Ahmedianët që jetonin në atë zonë shpëtuan. Ndërkohë, sipas mendimit tim, tërmeti ishte aq i lahtarshëm që 90% të njerëzve kishin humbur jetën. Shpëtimi i të gjithë Ahmedianëve në një tërmet kaq të fuqishëm ishte një mrekulli madhështore. Nëse do të shkruaja hollësisht rreth kësaj ngjarjeje, padyshim që çdo kërkimtar i së vërtetës do të dëshmojë që ndihma e Zotit ishte me Ahmedianët. Vetëm duke dëgjuar ngjarjet e këtij tërmeti, çdo kush mund të kuptojë se që ndihma e Zotit është me Ahmedianët. Familja ime, familja e Gulab Khan Sahibit, Mistri Allah Bakhsh Sahibi, Mistri Ghulam Muhammad Sahibi dhe Ahmedian të tjerë, me gjithë ne kanë ndodhur ngjarje të veçanta të cilat janë bërë shkak i shpëtimit ton prej Zotit. Sidomos Ilahi Bakhsh Sahibi vetëm një ditë para ditës së tërmetit ishte kthyer në vendlindjen e tij. Familja ime gjithashtu vetëm para pak ditësh ishte kthyer në vendlindjen. Disa Ahmedian vetëm pak qaste para tërmetit dolën nga dyqanet e tyre. Disa të tjerë që qëndruan në për shtëpi në mënyrë shumë të çuditshme dolën nga rrënojat. Të gjitha këto janë shenja të qarta të vërtetësisë së Mesiut të premtuar Islam. Unë nuk kam dëshirë që t'i shkruaj të gjitha këto unë kam dëshirë që t'i shkruaj të gjitha këto në një libër. Nuk e di nëse e ka botuar apo jo, Hazuri thot, nuk e di nëse e ka botuar apo jo, por këtu në këtë rrëfim tregon vetëm disa gjëra. Pastaj thot, disa ditë pas këtij tërmeti, kur unë u paraqita te Mesiu premtuar Islam, atëherë Hazuri ato ditë qëndronte në çadër në kopshtin e tij të mangove. Kur u takova me Hazurin, ai bëri shumë pyetje rreth meje dhe më tha: si pas keni shpëtuar kur ishit shtypur poshtë shtëpisë? Ju përgjigja: mua më ka shpëtuar krevati i Mistri Allah Bakhsh Sahibit, që gjithashtu është Ahmedian. Krevati kishte mbajtur një mur të madh, ndërsa unë gjendesha poshtë tij. Poshtu Hazuri pyeti edhe rreth Ahmedianëve të tjerë dhe unë tregova dëshminë time se si të gjithë kishin shpëtuar nga tërmeti. Ndërsa Hazuri vetë e kishte botuar që para se të binte tërmeti, jo vetëm për rënien e tërmetit, por gjithashtu për shenjen që asnjë Ahmedian nuk do të humbte jetën në këtë tërmet. Kështu që jam shumë i bindur që Zoti i kishte treguar të gjitha këto gjëra me sy të premtuar Islam, sepse para meje asnjë Ahmedian nuk kishte ardhur nga Dhramshala, pasi kishte rënë tërmeti. Pra, Hazuri e quajti një mrekulli faktin se në tërmetin e rënë në rrethin Kangra kishin shpëtuar të gjithë Ahmedianët, sidomos shpëtimi im që u bë në mënyrë të veçantë. I bekuar është ai që përfiton nga kjo shenje e dëshmuar nga unë dhe beson në të dërguarin e Zotit. Hazrat Chaudhry Abdul Hakim sahab bayan karte hain कि इत्फाकन मेरी मुलाकात
मौलवी बदरुद्दीन Hazrat Chaudhry Abdul Hakim sahibi tregon, प्राइमरी स्कूल के हेडमास्टर थे। rastësisht një ditë takova Ahmedianin Molvi Badruddin sahibin, i cili ishte drejtor i një shkolle private në qytet. और कलमात तैयबा Ai më dha gazetën El Hakam të xhamatit për të lexuar. Mbaj mend, në faqen e parë të gazetës jepeshin dy tituj: Shpalljet e reja të Zotit të Madhërisëm, si dhe titullin Fjalët e pastra të Imam Mehdiut, të imamit të kohës. Thot, unë i lexoja që dhe më tërhiqnin jashtë mase dhe më nxitnin që me njëherë të shkoja të takoja Mesiun e premtuar alayhis salam. Zoti më bekoi dhe edhe pse disa hoxhallar selefi tentuan të më ndalnin dhe më kërcënuan, shumë shpejt u bëra Ahmedian. Molvi Badruddin sahibi më sugjeroi të shkoja në Kadian sa më parë. Një hoxh selefi gjithashtu u bë gati të vinte në Kadian me mua. Ai ishte student i preferuar i hoxhës Sultan Mahmudit. मैंने रुखसत ले ली क्योंकि रेलवे Paga ime atëherë ka qenë 15 rupi मैंने बमा दूसरे दोस्त के अमृतसर dhe isha i varfër. क्योंकि हमारे पास कादियान का किराया पूरा Mora leje nga puna, पहुंचकर हमारा nuk kisha as të drejtën për të udhëtuar falas me tren. मगर हमारे पास सिर्फ 8 आने के पैसे थे। Ndaj preva biletën deri në Amritsar edhe për mua, गाड़ी में सवार हो edhe për bashk udhëtarin tim. जब गाड़ी पहुंची Ne nuk kishim para të mjaftueshme që të merrnim biletën deri në Kadian. Tani kur zbritëm në Amritsar, nga ku duhet të merrnim trenin e Batalas, ne kishim vetëm 8 pejsa, domethënë 100 pejsa bëhen 1 rupi, की वजह से बहुत परेशान और हरासा हो गए। me fjalë 800 darka. अल्लाह ताला का दामन पकड़ने Prandaj morëm vetëm 2 bileta të 4 pejsas që në çonin deri në Verka, pra një qytet që ishte me njëherë pas Amritsarit. खातिर जो तेरा प्यारा है Kur treni u ndal në Verka, ne nuk zbritëm. को बेइज्जती और रुसवाई Treni u nis nga stacioni, अल्लाह ताला ने pas pak minutash erdhi kontrolli, i cili u shikonte biletat gjithë udhëtarëve. Nga që ne tashmë ishim pa bilet dhe se as para nuk kishim në xhep, prandaj u shqetësuam shumë se do të turpëroheshim. Atëherë s'kishim asnjë mjet tjetër veç se t'i kërkonim ndihmë Zotit të Madhërisëm. पोशी फरमाई Të dy bashk filluam lutjen duke thënë: O Zot, po shkojmë të takojmë Mesihun tënd të vërtet dhe ne nuk kemi asnjë qindark. Mbulo gabimet tona dhe shpëtona nga poshtrimi. Allahu i Madhërisëm na e plotësoi lutjen. Kur erdhi kontrolli dhe na kërkoi biletat, atëherë ati ja dham ato biletat që ishin vetëm deri në stacionin e kaluar. अल्लाह ताला ने मुझे Mbaj mend shumë mirë, ai i pa mirë ato biletat. Dhe pastaj na i ktheu dhe asnjë gjë nuk na tha. Dhe kaloi në dhomën tjetër. लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे Pa dyshim, kjo për ne ishte një mrekulli që për hir të Mesiut të Tij të vërtet, Zoti i Madhërisëm na mbuloi gabimet dhe na shpëtoi nga poshtrimi. का वाकया है Kjo ngjarje u bë shkak i forcimit të besimit ton. स्कूल से घर आए Vërtetësia e Mesiut të premtuar Islam për ne tashmë ishte si drita e diellit. Nga Betala erdhëm me këmbë deri në Kadian. क्या बात है उन्होंने जवाब दिया Hazrat Alladita Saheb, drejtori i shkollës, thot: मैंने बड़े यकीन Zoti i Madhërisëm përmes mëshirës së Tij të veçantë më shpëtoi nga 10 herë nga vdekja dhe nga belat. Unë jam rrëzuar mbi gjarpërinë, ata mbi mua, por çdo herë Zoti më shpëtoi. फिर उनको साफ कर मैंने फिर उनको साफ कर दिया Hazrat Master Dave Khan sahibi Raziallahu ta'ala anhu tregon, ai thot: तीसरे चौथे दिन के बाद रात के 12 Në Amritsar murtaja ishte në kulmin e saj. Një ditë po kthesha nga shkolla në shtëpi, gruaja ime po qëndronte te dera. E pyeta se çfarë kishte ndodhur. Më tha se kemi minë të ngordhur në shtëpi. Ajo ishte shumë e shqetësuar. Me bindje të plotë i thash: mos u frikso. Xhamati ynë nuk do të prekët nga murtaja. E fshiva shtëpinë dhe i hoqa mint. Të nesërmën përsëri ndodhi e njëjta gjë. Me mint ishin edhe krimba. Unë prapi pastrova dhe i dhash kuraj gruas sime që, duke thënë mos u shqetëso, xhamati ynë do të jetë i mbrojtur nga kjo sëmundje. Pas 3 apo 4 ditësh në mesnat, gruaja ime më tha se i doli puqër, domethënë puqra e murtajës. I thash me shumë bindje, mos u shqetëso fare.
që nesër do t'i shkruaj një letër Mesiut të premtuar për lutje. Kështu që nesër ja dërgova letrën edhe mendoj që pa mbërritur letra në Kadian, ajo puqëri ishte zhdukur dhe nusja ime u shëndosh. Prap pas 2 apo 3 ditësh, djalit tim 1 vjeçar Abdul Kerimit i doli një puqër. Unë përsëri i shkrova letër Mesiut të premtuar selam për lutje dhe u dhash zemër antarëve të shtëpisë. Edhe ajo puqër shumë shpejt ju zhduk. Ato ditë Murtaja ishte kaq e përhapur sa që çdo ditë vdisnin nga 200 deri 250 njerëz. Çdo ditë bashkia tregonte numrin e të vdekurve. Hazuri thot, dua të sqaroj një gjë këtu. Kur Murtaja ishte përhapur, atëherë Mesiu premtuar selam kishte dhënë edhe këshilla antarëve të xhamatit. Ndoshta këtij zotriu nuk I kishin ardhur ato, ose ai nuk I kishte kuptuar mirë. Përndryshe, sahabët gjithnjë përpiqeshin të realizonin çdo dëshirë të Mesiut të premtuar selam. Ose ndoshta kjo ngjarje mund të ketë ndodhur para se të jepte këshilla Mesiu premtuar selam. Sidoqoftë, kjo patjetër është një shenjë e besimit të fortë që kishte ky sahab. Jo vetëm atij, edhe gruas dhe fëmijëve të tij, Zoti ju forcoi besimin. Por Mesiu premtuar selam kishte dhënë disa këshilla kur kishte rënë Murtaja. Ai tha, citoj: "Është urdhri im që nëse shfaqet Murtaja në ndonjë shtëpi në Lahore, ajo shtëpi menjëherë duhet të braktiset." Në fakt, ky ishte një urdhër I përgjithshëm dhe duhet zbatuar. Hazuri tha, duhet braktisur ajo shtëpi dhe duhet banuar jashtë qytetit në ndonjë vend jo të mbyllur. Është urdhri I Zotit që nuk duhet të heqësh dorë nga mjetet. Të jetosh në një shtëpi të mbyllur e të pistë është vetë ndaluar, qoftë me Murtaja apo jo. Duhet të jeni të pastër nga çdo pislëk. Rrobat duhet të keni të pastra, vendin duhet ta mbani të pastër, edhe trupin. Të gjitha këto gjëra janë të nevojshme. Gjithashtu angazhohuni në lutje e kërkoni falje prej Zotit. Pastaj Mesiu premtuar selam thot, edhe gjatë kohës së Hazret Umerit radhiyallahu ta'ala anhu, ishte shfaqur Murtaja. Atje ku kishte shkuar ushtria muslimane, pra atje ishte shfaqur Murtaja. Kur lajmi mbriti në Medinë te udhëheqësi I besimtarve, pra te Hazret Umeri radhiyallahu ta'ala anhu, ai lëshoi urdhrin, largohuni menjëherë nga ai vend dhe shkoni në ndonjë rafshnalt. Muslimanët e zbatuan urdhrin e tij dhe shpëtuan. Atëherë një njeri e kishte kundërshtuar Hazret Umerin, duke thënë, apo largoheni nga caktimi I Zotit? Hazret Umeri radhiyallahu ta'ala anhu ju përgjigj, po largohem nga një caktim I Zotit drejt një caktim tjetër I tij. Çfarë është ajo që gjendet jashtë caktimit të tij? Pra kjo ishte përgjigjja e Hazret Umerit. Hazuri thot, pra kjo është një këshill e përgjithshme në këto raste, nuk duhet që vetë ta fusësh veten në vështirësi. Përveç kësaj, Mesiu premtuar selam gjithashtu tha, Zoti më ka bërë 2 premtime përmes shpalljes së tij. Së pari, ai do të shpëtojë të gjitha banorët e kësaj shtëpie nga Murtaja, siç më tha, inni uhafidhu kulla man fi dar. Premtimi I dytë I tij është për xhamatin tim. Tha, innal ladhina amanu wa lam yalbisu imanan bizulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Do të thënë ata që besuan dhe nuk e përzihen besimin e tyre me ndonjë padrejtësi, Zoti do t'ua mundsojë paqe njerëzve të tillë dhe ata janë të udhëzuar. Pra në këtë shpallje Zoti premtoi që ata antar të xhamatit do të jenë të mbrojtur nga Murtaja, të cilët ndjekin këshillat e mia në mënyrë të plotë dhe I pastrojnë ndyrësirat e tyre të brendshme. Nuk do të anojnë nga e keqja. Shumë njerëz bëjnë bejt, por nuk rregullojnë veprat e tyre. Çfarë dobije mund të jetë vetëm nëse vë dorën mbi dorën time. Zoti I di fshehtësitë e zemrës. Pra këto ishin këshillat e Mesiut të premtuar selam. Duhet të kontrollojmë besimin ton për të shpëtuar nga çdo e keqe, nga çdo epidemi dhe nga çdo vështirësi që deri në çmas ne përpiqemi ta përsosim besimin ton.
Hazrat Molvi Sufi Ata Muhammad Sahibi thot, një tjetër rrëfim e zuri tregon, për mua ishte e vështirë të takohesha me Mesiun e premtuar alayhis salam, sepse nuk më jepnin leje nga puna. Rastësisht në gazetë lexova që Mesiu i premtuar alayhis salam vjen në Xehlem. Mua nuk më jepnin leje as për të shkuar deri në Xehlem. Kisha shumë dëshirë ta takoja Hazurin. U thash atyre të shtëpisë që nesër është e diel dhe Mesiu i premtuar alayhis salam vjen në Xehlem. Mos i thoni askujt që edhe unë po shkoj. Nuk kisha kohë të mjaftueshme për të kapur trenin. Stacioni ishte 5 kilometra larg nga shtëpia. Ishte një zonë malore dhe ishte natë, edhe gjatë ditës njerëzit shpesh nuk kalonin. Vetëm duke pasur bindje te Zoti unisa, rastësisht gjatë gjithë rrugës pash një llamb që ecste para meje, ndoshta edhe dikush tjetër po shkonte. Kështu rrugën malore e kalova me vrap. Kur mbrita në stacion, treni ishte gati për të nisur. Preva biletën dhe hipa në tren dhe mbrita në Xehlem e takova Hazrat Mesiun e premtuar alayhis salam. Hazrat Maulana Ghulam Rasul Sahab Rajiki thot, isha djal i ri, një natë kur isha në Kapurthala, pash në ëndër një elefant edhe unë shtypem nga ai. Pra një elefant shtyp tjetër. Barku i tij ishte sipër meje. Të nesërmën në mëngjes, Abdul Majid Khan Sahibi më tha, misionar sahib, sot lumi Beas është i tërbuar dhe ne do të shkojmë me elefante për ta parë lumin. Edhe ju na shoqëroni, ju lutem. Thash, jo, nuk mund të vi me ju, sepse kam parë një ëndër të frikshme natën e kaluar që unë u shtypa nga një elefant. Por ai edhe pse e dëgjoi ëndrën, por këmbëngullte që shkoja me të. Ndërsa unë këmbëngulja për të mos shkuar, sepse zemra ime ishte pushtuar nga llahtaria e ëndrës, sidomos kur dëgjova nga Majid Khan Sahibi që duhet të shkojmë me elefant. U tmerrova edhe më shumë. Pra, e refuzova kategorikisht. Pastaj erdhën ca miq të tjerë që më detyruan të shkoj. Kur pash kaq shumë njerëz që këmbëngulnin që unë ti shoqëroja, atëherë mendova, mbase kështu është caktimi prej Zotit. Do të ndodh patjetër ajo që është e përcaktuar për mua. Atëherë me pahir u bëra gati për të shkuar bashkë me ta. Ishin 3 apo 4 elefant, të cilëve u hipëm të gjithë. Kur mbritëm te lumi, caktimi i Zotit nuk u realizua drejt për drejt përmes elefantëve, por në një mënyrë tjetër. Kur zbritëm nga elefantët edhe po vështronim duke qëndruar buz lumit, pash një djalosh i cili hidhe nga ura duke notuar, kalonte afër bregut dhe prap ngjite lart, prap hidhe nga ura. Edhe unë dija pak not. I thash, këtë mund ta bëj çdo kush. Duhet të shkosh larg pasi të hidhesh e pastaj të kthehesh te bregu. Ai më tha, sot lumi është i tërbuar dhe është e rrezikshme të shkosh larg. Thash, nëse di të notosh, atëherë për çfarë ke frikë? Më tha, a dini not ju? Thash po, por jo shumë. Më tha, atëherë provojeni vetë një herë. Thash, mirë, do ta bëj. U bëra gati për të hidhur nga ura, por tani unë u hodha nga larg nga bregu. Për herë të parë me sukses u ktheva te bregu, por herën e dytë e provova nga një vend akoma më larg bregut. Kur u hodha nga ura, rastësisht aty ishte një lloj shtjelle të fortë, e cila më thiste fuqishëm. U përpoqa shumë të dilja nga ajo, por ishte kot. Por fundimisht u humba në shtjellën, domethënë në rrymën e ujit, dhe ishte krejtësisht i pamundur shpëtimi im nga ajo. Po humbja të gjitha fuqitë e mia. E kuptova që në 2-3 minuta do të jetë fundi i jetës time. Atëherë nga lart të gjithë po bërtisnin dhe pikulloheshin se misionar sahibi po mbytet në rrymën e ujit dhe kalon nga momentet e fundit të jetës së tij. Edhe kjo mbase ishte caktimi prej Zotit, që njerëzit që vajtonin aty sipër nuk u kujtua as pak të hiqnin qallmat e tyre e të hidhnin drejt meje. Unë patjetër do ta kapja njërën anë të qallmës dhe do të mund të shpëtoja. Por asnjëri nuk e mendoi këtë.
Tashmë gjendja ime ishte zhgënjimi i plot nga mjetet materiale për të mbijetuar edhe për të shpëtuar. Gjithnjë po bëhesha i sigurt që janë çastet e fundit të jetës sime. Befas, caktimi i Zotit tregoi një pamje tjetër. Zoti i Madhërisëm, duke bekuar Mesiun e premtuar, me urdhrin e të cilit kisha ardhur në këtë qytet për shërbimin në rrugën e Zotit, tregoi madhështinë e tij në mënyrë krejtësisht të veçantë. Unë herë zhytesha e herë shfaqesha në ujë, dhe çdo gjë po bëhe jashtë kontrollit tim. Atëherë kur uji sundonte mbi mua, me gjithë fuqinë e tij, Befas, një dorë akoma më e fuqishme, më shtyu aq fort saqë çuditërisht nga uji kërceva nga uji për të ardhur deri te bregu e për të kapur një deg të një peme që ishte pranë bregut. Atëherë u qetësova. Duke marrë mbështetjen e degëve të pemës, qëndrova gjatë për të pushuar atje. Kështu vetëm nga mëshira e Zotit të Madhërisëm dola jashtë, shëndosh e mirë. Atëherë kuptova kuptimin e ëndrrës që kisha parë para një nate. E kuptova edhe një gjë, që nëse she në ëndër që po shtypesh nga elefanti, caktimi jo me do e mos duhet të jetë nga elefanti, por edhe nga ndonjë shqetësim tjetër. Edhe pse në këtë udhëtim ne pikërisht elefant kishim marrë për të udhëtuar, por në ëndër elefanti do të thoshte lum. Së dyti kuptova që shpëtimi im nga ajo shtjell ishte vetëm nga bekimi i Mesiut të premtuar alayhis salam, sepse me urdhrin e tij unë kisha ardhur në këtë vend për të shërbyer në rrugën e Zotit. Përndryshe, mjetet kishin marrë fund për të më nxjerrë nga fundi. Pra, këto ishin disa ngjarje që tregojnë se si eshabet e Mesiut të premtuar alayhis salam kishin ndihmë dhe mbrojtje të veçantë prej Zotit. Në vend të misionar sahibit, nëse do të ishte dikush tjetër, do të mund të quante një rastësi këtë ngjarje, por sahab i Mesiut të premtuar alayhis salam ishte i vetëdijshëm se këto mrekulli po ndodhin nga bekimi i Zotit që ai i jepte Mesiut të premtuar alayhis salam. Këtë bindje duhet ta kemi edhe ne. Allahu na e mundsoft. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر